Unë jam Gjenta Mehmeti, jam 14 vjeqare. Unë e mire me vizatime, vizatoj portrete, peisazhe, edhe shumë gjëra tjera. Zakonisht përdori teknikat ndryshmi, o teknikat njëta. Punoj me ngjyra drurit, zakonisht i bëj portretet. Bëj edhe peisazhe me ngjyra temper, po vizatoj edhe do një portret të kafshë ose diçka tjetër me laps. Unë vendosa që punën time të paraqes edhe para të tjerëve. Mundësia më e lehtë edhe më e thjeshtë ishte që unë me hap një faqe në rrjetet sociale. Atë kam bën Instagram edhe në Facebook. Kam pas shumë kërkesa për shumë persona që më i bëj portrete familjare, edhe kjo më ka ndihmu sepse kam pas edhe përfitime financiare. Këtu janë disa punime që i këmë realizu vitin që shkoj. Ky është një punim i gjymtarës së Njora Dela. Këtë e kam realizuar kur i kam pas vetëm 13 vjet, 14 eventualisht. Edhe jam e kam plan me bëni punim tjetër të Adeles se me pa një evolim prej një viti, do me thonë prej vitit 2015 në vitin 2016. Ndërsa këto janë disa prej punimeve që i kam realizuar këtë vetë. Edhe jam inspiru prej një piktores njohur ruse, Natalia Vasileva. Unë kam vazhduar me ndjek punën time, me vizatu dhe me thonë, edhe jam shumë e kënaqur që persona që po i shumë punime të mija po i pëlqenë, edhe mendoj që gjithë se cili nuk duhet me heqë dorë për jendrave ti, edhe duhet me realizua të të në të ardhmen.